Në çdo investim që kryhet me ndërhyrjen e infrastruktur, përsëritet pothuajse e njëjta histori me fatin e rrugëve në Shqipëri. Rregullohet diçka për tu prishur një tjetër. E njëjta gjë ka ndodhur me segmentin e lagjë numër 15 në zonën e spitalës në Durrës. Pas hapjes të anës të rrugës, për vendosjen e kablove të energjisë elektrike, një ndërhyrje e shumë pritur edhe nga banorët e Porto Romanos, i gjithë segmenti i hapur nuk është izoluar nga firma që e kishte në zbatim këtë projekt, duke lënë atë të degradojë çdo ditë më tepër. Çarnia e asfaltit ka bërë që rruga të vijojë të çdojë të dëmtohet edhe nga kalimi i mjeteve të tonazhit të rënd që qarkullon në këtë aks, ndërkohë që i gjithë investimi për ndërtimin e kësaj rruge po shkon dëm. Banorët të shqetësuar ankohen për gjendjen ku ka përfunduar ky segment, ndaj kërkojnë ndërhyrje për rregullimin dhe kthimin e saj në gjendjen e mëparshme. Ishte dhe sa vjet që jemi këtu, më thonë drejtën me këtë rrugë shëqyrë që u banë, e kemi vujtë jo për rrugë, jo për drita, jo për shumë. Në alonjë 2 km larkë, autobusit se ishin rrugët. Shëqyrë që u shtru, e investimet në simi kundra, se në domi drita, domi vujë, kësa për. Për jo të rikë shumë, marun, punat të ambulojnë. Këtë vjetë vjetë që i kanë myllë kanalin, si kanalin edhe i kanë lënë shumë pa lidhë me pjesën e tjetër. Këtu ka vazhdu një kompani, për minimin tim është amatore, jo kompani të manë. Qish ku kanë vazhdu, komplet pas standarte. Kanët kanali 3 dit i hapur, dikush, një fmi ose një makinë mund të ketra në kanal, i pa mbilur. Ambil me shumë vështërsi, mas i këmë bon shumë debate me ato të kompanisë, si nuk di janë shtë kompania, përso kompanisë i këmë bon shumë pa emër, e pa tabela asë të një lojë jashtë standarti komplet. Ne nuk kena punë me kompaninë asë me shtetin. Ne jene banor të lojës, do në rrugën suku ka qonë. Tu bacion në të shkarkimeve jënë blokun nga balta, grilli, apo në mënirë të shregullt, mënirë skandale. Ashtë papra nuk shme, nuk shka të rrugën këtë mënirë këshu. Ashtë, kjo ashtë, ma mjerë të vjetë në prishtë dhe shpitë. Pa rrugë nuk kemi që me dikë. Ashtë pa mënërë, me jetu këshu. Posetet e kanë blokuet gjitha, nuk ke poset që thithë ujtën këtu. Asë një poset nuk e kalën ujtën. Pra, qka ashtë, dërma kryesoret, i bëjë thirë drejt për drejt Van Gjurdaks, me qenë se ka një drejtëri rrugës, me qenë se ka një këshil bashkjak që vendosë me u prek rruga që është gjanja ma shajtë për zonën, të marrë masa të gjanja shpejt e të vitë mëllë e të marrë punë në rrugën. Ligji për urbanistikën me numër 8405 thot shprehimisht se pas punimeve të kryera në rrugë nga çdo lloj firme që ndërhyjnë në projektet e infrastrukturës rrugore kombëtare, mjedisi për rreth duhet të kthehet në gjendjen e mëparshme. Asgjë më shumë se respektimi i këtij ligji kërkojnë këta banorë. Asgjë më shumë se mbrojtjen dhe mirëmbajtjen e pasurisë kombëtare dhe pronës publike duan këta qytetarë që me shqetësimin e ngritur pranë radio televizionit Adrianet shpresojnë në sistemimin dhe rregullimin e saj.